Maggioranca me një të rënd të lapsit ka votuar projekt ligjin për të falur jo pak, por 2 miliard euro oligarkëve që nuk kanë paguar taksat ose kanë bërë evazion fiskal. Shkurt, ata kanë vjedhur 2 miliard euro, por gjatë fushatës kanë sponsorizuar edhe kanë detyruar punëtorët e tyre të votojnë për Partinë Socialiste si shkëmbim një ligj. Dhe kështu 2 miliard euro ikën përsëri, plus 1 miliard që deklaron KLSH-ja, pjestojni me 30.000 euro maksimumi që do të hapet një vend pune. Dhe kush janë të humburit? Sigurisht, të mirët e viktima që varën veten për 12.000 lekë drita, që i futën në burg 36.000 shqiptar, pse rregullonin çatin e shtëpisë, pse rregullonin kotecin dhe përse nuk kishin rrypin e sigurimit. Ndërsa për ta oligarkët që vjedhin dhe nuk paguajnë punëtorët dhe sigurimet, ju falen parat e vjedhura. Kështu jemi të gjithë të vjedhur. Ndërsa opozita sigurisht i kthejnë kurrizin, ndërkohë që duhet i vëj gjoksin dhe popullin ta ketë pas, sepse ka mbaruar ai popull. Ato opozit pret që ta dirigjoj. Por jo, presin doktorin në rekord botror. 81 vjeç doktori, 79 të Donald Trumpi, që flasin pa letër, pa syze dhe qëndrojnë në këmbë sikur 60 vjeçar. Suksese e Shqipëri në rënimin e radhës që vjen pikërisht nga Partia e SBI-s me pseudonimin Rilindje, që në fakt është